Përshëndetje dashur miq, mirë se erdhët edhe sot në pasditën tonë, ashtu ne takohemi gjithnjë me njëri tjetrin. Në fakt trajtojmë tema të cilat në jetën dhe në kohë që ne po jetojmë na bën të përballemi me një sër problematikash të shumta, dhe njëra prej tyre është ajo që diskutojmë pikërisht sot, është se si të menaxhosh të jesh print i një adoleshenti. Pa humbur kohë, po prezantoj të ftuarat e mia, kam kënaqësi së bashku me ne sot të jetë psikologja e dashur Entela Binjaku, kënaqësi që të kemi e dashur këtu. Gjithashtu, shumë faleminderit. Bona Michaelin, është një tjetër kënaqësi. E dashur sot do të të prezantoj ndryshe nga herët e tjera, trajnere për jetën. Është në fakt një terminologji e re, e futur ndoshta në Amerikë, diku tjetër është më e njohur, por në Shqipëri është rishtas. Po, të falenderoj shumë Albana. Në fakt, life coach ose trajner për jetën është një nga degët e psikologjisë mendoj, por që i ndihmon njerëzit në pjesën e të ardhmes së tyre. Kështu që është shumë e vlefshme. Edhe ndihmon dhe mua më shumë mirë absolutisht që gjenden forma dhe mënyrat për të ndihmuar sidomos të rinjt. Patjetër. Dhe ne pikërisht të kemi temën sonë kryesore të diskutojmë në fakt marrëdhëniet prindër adoleshent. Është një sfidë, një rrugtim shumë i vështirë i prindërve të rinj sidomos. Marrëdhëniet me adoleshentët në ditët e sotme janë bërë shumë të vështira. Po, vërtet. Cili ndohë që njeh dhe i ka një fmi në moshën e adoleshencës ta pohon këto. Ma dje, gjë e parë që thonë direkt është të ankohen për fmihët. Mendoj se ne si shoqëri në shumë drejtime kemi mangësit tona, sa i takon mënyrës se si i trajtojmë njerësit në fashat të ndryshme moshe. Por të mos harrojmë, adoleshenca në vetvete është një fazë në për të cilën kalon gjithë se cili prej nesh. Pra dhe ata prindër që sot janë prindër dhe kanë një fëmijë adoleshent, kanë qenë dikur të tillë, kanë qenë në moshën e tyre. Por vështirësit lidhen sepse në një farë mënyrë edhe vetë brezat janë të ndryshëm dhe ajo përballja mes tyre rezulton të jetë e vështirë. Me gjitha të, ka shumë prinder të cilët e kalojnë me shumë sukses fazën e adoleshencës së fëmijës tyre dhe marrin, të themi, kënaqësi nga puna që ata bëjnë puna, le të themi nga përkushtimi që ata japin një fëmijë adoleshent. Kemi raste ku prindrit janë të gjithë të përkushtuar njësoj, por jo frutin e punës tyre marrin gjithë njësoj dhe kjo është problemi madh në fakt. Pa tjetër, u mendoj një ndër sekretet edhe sukseset e prindërimit është që në ratë të parë një prind të kuptoj se kush është. Nëse një nën edhe një baba do kuptoj karakterin e vetë, personalitetin e vetë, dhe gjithashtu do di dhe gjuhën e dashurisë të fëmijëve të tyre, sepse mendojmë që një familje mund ketë 1, 2, 3, 4, 5 shumë fëmijë, por çdo fëmijë kur vjen në këtë jetë vjen shumë unik. Pra, jo të gjithë fëmijët janë njësoj. Janë një prerje, po patjetër. Kështu që mënyra se si prindrit të dinë se si të njohin fëmijët e tyre dhe se si të kenë të urë komunikimi me fëmijët e tyre është shumë e rëndësishme që kur bebi lind dhe deri në adoleshencë, edhe deri pastaj kur të rriten, por mendoj që në shoqërinë e sotme, sidomos në ato shqiptare, mendoj që një nga gjërat që është një sfidë e madhe, sepse prindrit ndoshta mendojnë që kur fëmia është fëmijë i vogël, që ndoshta nuk prindrit mendojnë që fëmijët e tyre nuk i kuptojnë mirë disa gjërat dhe ose përkushtimi i prindërve është shumë i mirë, por në pjesën emocionale, ndoshta një nën, një baba, sidomos një nën për kujdeset shumë nga ana fizike, çfarë do haj fëmijët. Mos i mungoj asgjë. Po, por nëse një fëmijë do qaj, nëse një fëmijë do jetë i shkurajuar, i mërzitur, nuk e di se si do të jetë kjo marrëdhënie midis nënës dhe fëmijës ose dhe babait dhe fëmijës, pra të ketë këtë urë komunikimi, sepse në momentin kur fëmia do bëhet, do jetë në fazën adoleshencë, do tjetë shumë e bukur kur adoleshentit kuptoj që nëna dhe babai i ti kanë qenë të interesuar për gjërat e vogla në botën e ti kur ai ka qenë i vogël dhe në moment kur ai është adoleshent kuptojnë që përderisa prindërit e mi kanë qenë të interesuar për mua kur unë kam qenë i vogël, ata janë të interesuar tani, por ka të tjerë që mendojnë që tani që fëmija e tyre është adoleshent duhet të dinë çdo gjë dhe pastaj ndodh kjo krisja, kjo krisja, sepse fëmijët e tyre mendojnë që prindrit nuk kanë pasur këtë komunikim kur kanë qenë të vegjël dhe tani në adoleshencë prindrit do fillojnë të kërkojnë llogari.
Jo rrallë dhe dëgjojmë nga ju psikologët, nga mjekët pediatrë që edukimi dhe kornizimi i fëmijës ndodh maksimumi deri në moshën 3 vjeç. Pra, çfarë ai thithë deri në moshën 3 vjeç, a është e vërtet? Ka shumë studime cilat flasin që ato elementët bazë të formimit, edukimit, se çdo qenie i merë kryesisht në 3 vitet e para tjetës. Ka kultura të ndryshme cilat tregojnë mjaft rigoroze, sidomos në këtë segment moshe, por ne në kulturën shqiptare vonë kemi filluar të përshtasim mënyrat të reja të edukimit të fëmijës, dhe nuk i kemi menduar ndonjëherë kështu, mendoj unë që janë kaq të rëndësishme këto 3 vite. Përkundrazi, ne kemi menduar për shumë kohë që familja është shtylla, familja është baza, dhe sa do t'i të rritesh sërish ti jetë, do me thonë, në nënversi, në ombrellën e edukimit familjar. Çfarë ka ndodhur me çiftet e reja, sidomos, është që duke lexuar më shumë, duke udhëtuar më shumë, duke qenë më të lirë, të pyesin, duke qenë më kurioz, po, të edukuar në një kryesisht në 30 vitet e fundit, lirisë veçanërisht, kanë patur dhe ata mundësinë që të mësojnë më shumë për botën e fëmijës tyre dhe të dinë se çfarë i pret kur është një adoleshent. Zakonisht, po ti dëgjosh të themi të 40-at, të gjithë ata që janë në të 40-at, 40-at, 50-at dhe kanë një fëmijë adoleshent, janë gjithmonë të befasuar nga fëmia e tyre, sepse rrinë, si të themi, gjithë kohës të surprizuar me ato çfarë fëmia thotë, çfarë bën, çfarë pëlqen, çfarë nuk pëlqen. Dhe gjithmonë bëjnë, kthejnë veten në atë kohë, në atë moshë, edhe për herë bëjnë atë paralelizm se ne nuk kemi qenë kështu. Po, nuk kam qenë kështu. Nga ngjau ky pse doli kështu. Nga doli ky kështu. Ose për shembull e vëre me duke u ndalur pak te kolegja që foli për familjet edhe më shumë fëmijë, ka familje, ka prindër të cilët thotë unë një lloj kam edukuar, thotë, pse njëri është kështu dhe tjetri është kështu ose pse adoleshenca e njërit është ndryshme nga e tjetrit. Mendoj se në vijat përgjithshme, ajo që prindrit kanë nevojë të dinë është që ana emocionale dhe psikologjike e zhvillimit është thuajse po një lloj rëndësishme, ndoshta edhe më shumë e rëndësishme se sa ana fizike. Kështu që për tek edukimit, për tek kujdesit për të themi për mirëritjen, fëmia në çdo moshë, veçanërisht në adoleshencë, që përkon me fillimet e pubertetit, që përkon me fazën e tranzicionit drejt një moshe të rritur, ka nevojë për mirëkuptim, për komunikim, për durim, për qetësi, duke ndonjëherë sikur prindrit i kërkohet shumë. Por unë në të gjitha rastet mendoj se do t'ja për rezultat. Nëse prindi tregohet i tillë, kryesisht në këtë segment të moshës së fëmijës, pra i duruar, i komunikueshëm, i hapur, jo dhe aq kritik, se prindrit zakonisht kanë prirjen të tejkalojnë pak cakun e kritikës. I durushëm dhe jo kritik do të thotë që ndonjëherë prindri duhet të durojë edhe ato kapërcimet që bën fëmia, sepse janë ato shpërthime. Do mos harrojmë. Duhet të ulet, duhet të rishet prindi. Shikoni, për adoleshencën ka shumë fusha që merren dhe punojnë. Ka shumë studime dhe të parat fare madje që e vunë në të themi në të sytë të gjithve këtë pjesë të moshës, datojnë në 1904, pra bota emancipuar, ajo që i ka dhënë botës, të themi, shpjegime për shumë gjëra që na karakterizojnë si qenie shoqërore, ka më shumë se 100 vjet që e studion dhe i përkushtohet dhe i jep vëmendje kësaj moshe, sepse nuk është e lehtë. Pra askush nuk duhet ta mendojë që është e lehtë, por leti qëndrojnë asaj shprehjes, kjo që po kalojnë ata tani e kanë kaluar dhe të tjerë shumë kohë më parë. Po, e kanë kaluar, po prindrit, cilët janë tashmë tek 40-a, tek 50-a, të thonë, ne si kemi hapur probleme prindërve tanë, pse ky brez doli kështu? Pra, nuk e kuptojnë që dhe ata kanë kaluar këtë fazë, ose, vërtet, kanë qënë në këtë lojnë e trysnis, ku adoleshenca kalon të ndosha dhe pa u vënëre. Pa u ndjerë fare, pa. Po, e di, sepse kam biseduar me shumë njerës që janë të shqetsuar për fëmijat e tyre adoleshent. Dhe realisht, prindrit e këti brezi nuk e kanë ndjerë që fëmijat e tyre kanë kaluar adoleshenca. Madje edhe po ti pyesësh në njerë, thonë, unë i them për shumë, po ti vetën e marë mundësi ke qënë këtë mosh, unë thot, unë s'kam kaluar adoleshencë fare, asë kam ditur që kam shenë. Pikërisht. Kështu që, le të themi, ka mos dije, ka përvojtë ndryshme,
Tani është tërsisht një kohë tjetër, dhe këtë bëjmë ne në fund të fundit, i japim se cilit brez rëndësin që ka. Dhe adoleshenca nuk është një fazë moshës që duhet të kalohet pa rëndësi, sepse për kundrazi është mosha kur vendosen shumë shtyllat personalitetit si rritur. Dhe shumë perspektiva për jetën që të rrit, si rritur kalojnë pikërisht në këtë fazë. Ndaj dhe prindit nuk i kërkohet tepër, thjesht i kërkohet një detyrë më shumë, në atë morinë e madhe të detyrave që ka, por që ka prindër që ja dalin mjaft mirë, se kundër ka prindër që kërkojnë dhe ndim, si për shumë të kolegja, ndërshëta. Ok, shikojmë prindrit në fakt, të cilët i thonë këto që nësa po përmëndëm, që pse këta dollën kështu, ne kemi që mbrezjur, ne jemi dukuar ndryshe, jemi rritur ndryshe, etjer, dhe kanë një fartë drejte, në fakt, nuk duhet ja edhim poshtë, por ndodh edhe kjo gjëja tjetër, që adoleshentët fillojnë dhe bëjnë krahasime me disë prindrëve të tyre, edhe vëngishtin pikërisht me prindrit e tyre. Pse ti nuk je si baba i filanit? Pse ti nuk je si nëna e filanit? Është ndodh edhe kjo përplasje. Patjetër që ndodh, por mendoj që përgjithësia në këtë rast, mendoj që prindrit kur kanë adoleshentët e tyre në shtëpi dhe kur bëjnë këtë krahasimin me adoleshencën e tyre, gjë që është historia e tyre personale e kaluar, gjë që ka qenë para 20 viteve më përpara, por siç e thash më përpara që sekreti i suksesit është kur prindrit të kuptojnë çfarë ka nevojë adoleshenti im, për çfarë ka nevojë, ndoshta ka nevojë për dashuri të pakushtëzueshme, ndoshta ka nevojë për kohë cilësore, dhe kur mendoj për kohë cilësore, mendoj kur prindri e bën adoleshentin të ndjetë që ka përparësi, sepse unë mendoj që në jetën që ne jetojmë sot, niveli edhe ritmi jetës është shumë i shpejtë. Pra prindrit e sot që janë prindër në karrierë, ka shumë shpërqëndrime jashtë shtëpisë, edhe ndodh që edhe për shkak të teknologjisë sot që një adoleshent është më i prirur që të gjitha informacionet e shëndetshme të identitetit të vet, të gjitha informacionet që nuk janë domosdoshmërisht të shëndetshme, i merë nga interneti, nga celulari, nga moshatarët e vet, dhe këtu duhet të ndalem sepse në fakt adoleshenca është kjo tranzicioni i një fëmije që shkon në bëhet një i rritur, pra është një tranzicion, është një urë, dhe këtu formohet edhe identiteti i personit, personi kupton se çfarë ëndrash ka, se çfarë janë shijet e veta, se çfarë janë, se kush është karakteri i vet, dhe nëse prindi në këtë rast ka një rol shumë të madh për të në radhë parë për t'i treguar dashuri të pakushtëzueshme, për t'i treguar kohë cilësore, për t'i treguar se sa unik dhe i vlefshëm është fëmia, dhe siç e tha dhe kolegja ime, ne jemi pak një shoqëri që krahasojmë. Dhe krahasimi është nuk është e shëndetshme dhe është e dëmshme, sidomos në jetën e adoleshentëve, kur ata shikojnë shikojnë, janë të, si të them, gjithë informacionin që e marrin, nëse nuk e marrin të shëndetshëm nga familje e tyre, do ta marrin të pashëndetshëm ndoshta në nga rrugë të tjera, do të gjejnë rrugë të tjera. Po patjetër. Bona e tha shumë bukur që ndoshta adoleshentët kanë nevojë për dashuri të pakushtëzuar. Nuk besoj se ka prind që nuk e do fëmin e tij. Patjetër. Në çdo lloj moshe, në çdo lloj problemi që fëmia mund të ketë, për prindin ai është më i miri dhe është më i dashuri. Po mos ndoshta ka problem në mënyrën se si shprehet kjo dashuri, mos ndoshta disa prindër kanë zgjedhur që ta shprehin dashurinë duke i bler gjërat të shtrenjta fëmijëve tyre duke mos i kushtuar kohë fare, disa të tjerë ndoshta nuk gjejnë dot gjuhën që t'ia shprehin fëmijës, sepse ka edhe baballar të cilët për të qenë autoritar nuk i ka thonë kur fëmijëve tyre që unë të dua ty. Ti je fëmia im i ndëruar, ti je fëmia më i mrekullueshëm në botë. Për shembull tek prindrit e një adoleshenti që përsëri mendoj se janë tek kufiri 40-50-tat, shumë vështirë që të shprehin dashurin me tekst, me fjalë. Janë, do me thënë, kanë dhe ata jetën e tyre, kanë dhe ata mënyrën se janë formuar, kanë dhe ata përvojnë e tyre, dhe duhen mirë kuptuar, do me thënë. Jo të gjithë kanë një loj të lehtë, të flasin, të regojnë, të shfaqin dashurin, do me thënë. Me gjitha të, mendoj se sfida me madhe është përplasja modeleve,
Do me thënë, prindrit e rinj sot, prindrit e një adolescenti sot, kujtojnë se si është tjelë prindrit tyre me ta. Edhe e vlerësojnë, e shpesher e idealizojnë atë model. Këtu ka gjëra për të diskutuar, sepse mund ketë modele vërtet për të idealizuar, si ku në mund ketë modele cilat kohat i ka idealizuar, për ndoshtë s'kanë qenë të tila. Pa. Edhe përsëri ka këtu një parantez, do me thëmë. Por sot nuk pengohet një prind të flas me të tjerë, me këshillues, me psikolog që ke ku do. Emisionet tëra që bëhen, të gjitha këto synojnë mbi të gjitha edukimin e tyre, me edukimin e mbarë shoqërisë, për qënë më me kohën, për qënë më e hapur, për qënë më e pranueshme, për qënë sigurisht më të ketë produkt më të mirë në termat edukimit të tek fëmijët. Sot mendoj se prindrit e rinj, ose prindrit e adoleshentëve, kanë e kanë më të thjesht të flasi për disa tema që ata në adoleshencën e tyre nuk kanë guxuar të diskutojnë me prindrit e tyre si kundër është seksualiteti, për shembull që kjo është një moshë kur fillon edhe krijohet identiteti dhe kur është shumë i rëndësishëm të kuptuar identitetit. Dhe këtu mund të themi që ka prindër të cilët janë të vonuar në komunikimin mbi këtë temë tek fëmijët, për shkak tek fëmijët e tyre, për shkak se fëmijët kanë shpejtuar, kanë avancuar aq shumë në informacion që e kanë marrë në rrugë shumë të shpejta, sa ka pasion edhe njëherë një Barcalet, kur një prind, babai i thot djalit, hajde të flasim tani, thot se u rrit, flasim për seksin, dhe ai thot, fol baba, çfarë do të dish? Kështu që sepse djali e kishë marrë gjithë informacionin, sigur... kjo është e vërtet. Po jo vetëm që janë vonuar, po ka prindër që të cilët më mirë pranojnë të mos flasin fare, dhe fëmija le ta gjej ku të doj informacionin, se sa ta marrë nga prindi i tij. Por ka prindër të cilët janë mjaft të mençur në mënyrën se si e komunikojnë, si e gjejnë, si e krijojnë të kanal komunikimi, përmes librave që ju blejnë, përmes DVD-ve, përmes programeve që i ftojnë të shikojnë së bashku, përmes shqetësimeve që mund të presupozojnë se fëmijët kanë dhe ju vjen turp aty të flasin dhe vetë prindi e gjen atë çelësi. Ka prindër të tillë sa të duar, sekondër kemi edhe prindër të cilët heshtin edhe mendojnë se me heshtjen gjërat kalojnë. Që ashtu si kalojnë do të rriten edhe këta. Pikërisht. Pikërisht kjo është përgjigjja që si u rritet. Po, dua të marr një shembull shumë praktik edhe unë për shkak të edhe të historisë time, jetës time në Amerikë, dhe kam parë shumë prindër që në fakt janë shumë të qëllimshëm. Pra, nuk është se prindrit e adoleshentëve i vjen ajo biseda, hajde çdo ditë dhe flasim për një temë të caktuar, gjë që është normale për të ndodhur, por janë edhe të qëllimshëm, që ka klasa prindërimi e para, që jo vetëm mediat, pra nuk ka të bëjë vetëm mediat, por ideja është që në një komunitet mblidhen prindër, mund të jenë 10-15 prindër dhe flasin për tema të ndryshme dhe gjithashtu kanë këtë komunikimin, pra janë të qëllimshëm. E dyta, kam lexuar kohët e fundit një libër që quhet në anglisht The Passport of Purity, pasaporta për pastërtinë, dhe çfarë ndodh? Dhe kjo ndodh, këtë e sjell si shembull për të thënë se çfarë ndodh me prindrit për shembull në Amerikë se si të ndihmojnë fëmijët e tyre adoleshentë në pjesën në temën e seksualitetit ose në pjesën e presionit që adoleshentët kanë me moshatarët e tyre në shkollën e mesme etj etj. Dhe për shembull një nën e merr vajzën për 2 ditë në një weekend në një vend të bukur, dhe për 2 ditë me radhë nëna dhe vajza flasin për tema të ndryshme që ka të bëjë pikërisht me pjesën e adoleshencës, ku hyn këtu mund të hyjë pjesa e temës së seksit, të trupit, të ndryshimit të trupit, njohjes së vetes së saj, por që janë tema që janë të shtjelluara në mënyrë shumë të shëndetshme. Dhe këtu krijohet një ur komunikimi së bashku nëna me vajzën dhe gjithashtu një baba me djalin e vet 13, 14, 15 vjeç. Dhe në një farë mënyrë është diçka e qëllimshme, një gjë që ndihmon
ndihmon në këtë rrugën e bashkëbisedimit për hershëm pastaj. Patjetër, dhe gjithashtu duhet të ndalesh edhe te kjo pjesa e gjuhës së dashurisë. Un jam shumë e sigurt që nëse ne do shkonim në një shtet tjetër, do ishte shumë mirë nëse do flisnim gjuhën e shtetit ku ne do shkonim. Nëse ne nuk do ta dinim, atëherë do të ishte pak më sfit për të komunikuar. Është e njëjta gjë edhe me gjuhën e dashurisë. Shpeshherë ne mendojmë që adoleshenti ynë duhet që do më thënë, mendojmë që ne japim dashurin e duhur. Por në duke në plotësuar dëshirat e ti, ndoshta. Por pa i thënë asnjë fjalë dashurie. Pikërisht, është një autor shumë i njohur që quhet Gary Chapman, që ka shkruar një libër fantastik që një ndër librat më të shitura në gjithë botën që quhet 5 gjuhët e dashurisë. Dhe një ndër gjuhët është fjalët afirmuese se si prindrit i komunikojnë dashurin adoleshentit të tyre, të babi, mami, të do shumë, jam shumë krenarë për ty. Pra, këto fjalët afirmuese, ose veprat e shërbimit, kur nëna dhe babai e ndimojnë në diçka praktike adoleshentin e tyre, ose e treta është koha cilësore, si që thash, është gjuha e dashurisë. E katërta janë përqafimet, janë puthjet, dhe pesta, që është e fundit, janë dhe duratat. Por, që ajo vjen një farë mënyrë, është një Për nga rëndësia nuk është në rëndësia, por nëse një prind do kuptoj gjuhën e dashurisë, për shumë prindrit e me, unë e di shumë mirë që gjuha ime e dashurisë, nëse babi ime ose nëna ime do më thoshte, bona, ne të duam shumë, ose jam krenare për ty, për mua ajo ishte gjithçka. Pra duhet të kuptojmë pra se si ne të njohim gjuhën e dashurisë të adoleshentëve që kemi në shtëpi. Duhet të dim dhe të kuptojmë që ndoshta ata e vërtet më të mirë se ne dhe duhet t'ja japim meritën dhe jo për të treguar që unë jam prindi dhe jam më i mirë se ty dhe jam më i mençur se ty dhe jam më i ditur se ty, ti do bësh këtë që të them unë. Zakonisht kështu ndodh. Ose kush të ka lindur, unë ty apo ti mua? Unë i di më mirë se ty gjërat. Po. Mirë, po ne harojmë fakt sepse ata e kanë të gjithë mundësinë që të marrin informacionin e duhur. Ne harojmë që ata janë brez shumë i zhvilluar. Po. Edhe ne kemi qenë brez më i zhvilluar se prindrit tanë, por nuk e kishim ndoshta këtë divergjencën e madhe. Unë mendoj që ka pas një boshllok shumë të madh mes nesh në kuptimin emocional, kuptimin e, si themi, motivimit, vlerësimit. Po të dëgjosh shumë prej bashkëmoshatarëve tanë që janë të lindur në fundin e viteve 80, për shembull, 70-80, shpeshe u apohojnë prindërve këta, që nuk ma ke thënë asnjëherë kush jam, çfarë vlerash kam, s'më ke mbështetur, edhe nuk është ata nuk na kanë dashur, apo nuk po thjesht në kulturën tonë ajo formë nuk ekzistonte. Edhe përkundrazi, prindrit tanë mendojnë në shumicën e rasteve se për shkak se ata kanë qenë të rrep, ne jemi bërë shumë të mirë. Domethënë ajo ka qenë doktrina kryesisht komuniste e vetmja edukuese. E me gjitha të ka patur rezultatet që ka patur, ne jemi duke përjetuar tani vështirësi në komunikimin e një mënyre të re, një kodi të ri që kërkon kjo kohë, sepse nuk funksionon në ajo formë. Sot ka prindër të cilët kanë frikë të jenë kritikë, të ngrenë tonin, të jenë të autoritarë me fëmijën, për shkak se fëmija ju ikën nga shtëpia, edhe kanë frikë të themi t'i tregojnë fëmijës pa mundësitë e tyre, sepse fëmija e përbuz, ose sepse ai vazhdimisht e ka një term krahasues me të tjerë. Unë mendoj se shkolla mund të bëjë shumë në këtë drejtim, në kuptimin që ta edukoj atë qenie që e ka për detyrë, sa kohë e ka në mjediset e saj, me mirënjohjen, me vlerën e sakrificës, me vlerën e edukimit, me arritjet që mbrihen përmes mbështetjes tek normat më të shëndetshme që t'jep familja. Pra shkolla mund të bëjë shumë. Edhe jam dakord me kolegen për prindërit, por në përgjithësi tek ne stigma mbi individin është shumë, stigma shoqërore ose presioni shoqëror është shumë i lartë. Edhe prindrit tan, prindrit shqiptar në përgjithësi kanë stepen të tregojnë një problem që kanë me fëmijën, për shkak se të tjerë mund ta marrin si të pazot, si të dobët ose. Do gjykohen, pra do të kenë që gjykimin. Nuk po shpëtojmë dot nga këto të themi këto terma kulturore që na vijnë nga një e kaluar, e cila na ka mbajtur gjithmonë lidhur me presionin në shoqëror mbi individin. Por jemi në një kohë, jemi në 2022-shin, ky brez i lindur pas
2010 ose një ndryshe si prezi Alfa, ka shumë studime që flasin për këto, ku unë jam shumë i fort, ata duan të janë në qendër të vëmendjes. Po nuk i njohë këto karakteristika të secilës grup mosh, është e vështirë që të gjesh forma. Edhe duket sikur mbetesh gjithmonë teorik. Okej, ne do të flasim çik për këtë brezin Alfa, që është është një risi në fakt, duhet parë mirë. Bëjmë një shkëputje publicitare e rikthehemi sërish publicitet. Jemi kthyer në këtë pjesë të dytë, nderuar miq, është pikërisht tema e diskutimit ku prindrit duhet të përballen me sfida gjatë rritjes së adoleshentit, por dhe adoleshentët duhet të përballen me sfida në fakt me prindrit e tyre. Jetojmë kohëra ku adoleshentët, siç e tham, janë dinë se çfarë kërkojnë, kanë arritur një lloj pjekurie, ndoshta që nuk i kanë pasur prindrit e tyre në moshën e tyre, por që nuk kuptohen brezat, ndoshta nuk dinë të shprehen me njëri tjetrin, ndoshta kanë probleme të shumta të cilat janë të brezave, të kohës, kemi probleme nga më të ndryshmet. Por, po flisnim prapa kuintave, në fakt, në gjatë kohës ishte publiciteti, që edhe ne vetë shpesherë gabojmë, ndoshta diku flasim, duam të mburemi dhe të themi që fëmija ju është më i miri, duke vënë në siklet prindër të tjerë, dhe kur dëgjojmë prindër të tjerë pastaj, të cilët thonë që unë kam këtë problem me fëmijën, o e për prise e pas kam edhe unë, aty si kur ndihemi mirë. Unë mendoj që është shumë një ndër gjërat se si ne mund të ndihmojmë prindërit shqiptar, patjetër që ka shumë mënyra, por një ndër mënyrat është kur vetë prindrit mund të kenë një komunitet ku ndihen të sigurt, një vend ku mund të dëgjohen edhe ku të mos ndihen të paragjykuar, sepse nëse prindrit do kenë këtë mundësi për të folur, për të qenë të hapur, transparent dhe patjetër që në një, si të them, në një komunitet mund të ketë edhe një psikologe, mund të ketë edhe një këshilluese, mund të ketë edhe prindër që e kanë kaluar fazën me adoleshentët e tyre, tani tashmë fëmijët e tyre janë të rritur dhe mund të japin edhe dëshminë e tyre, historinë e tyre se si ndoshta adoleshentët e tyre kanë pasur këtë sfidë dhe kjo mund të jetë një histori suksesi. Sepse nëse unë do dëgjoj një person tjetër, si nën, nëse do dëgjoj që dikush tjetër ka pasur të njëjtat sfidat që unë kam me fëmijët e mi, atëherë për mua do të jetë shumë më motivuese për të folur. Hapi i parë drejt shërimit, hapi i parë drejt zgjidhjes së konflikteve është të qenurit, pra të komunikuarit, po, të flasim. Po. Dhe shpesherë turpi... Duke i vënë në dukje problematikat, pra. Turpi i na ngre pak ato muret, dhe ne nuk flasim, do, dhe një farë mënyre kjo bëhet diçka e brëndshme, një gjë që ne luftojmë brenda vetes tonë, dhe jam shumë e sigur që shumë prindër duan ndihmë. Dhe ne, dhe prandaj po them që një ndër gjërat, pa tjetër shkolla ka rëndësinë e saj, por si do t'i fuqizojmë ne atëre prindrit shqiptar. Si mund të fuqizojmë ne prindrit që të ndihmojmë fëmijët e tyre? Dhe kjo jam shumë e sigurt që bëhet jo vetëm nëpërmjet mediave, jo vetëm nëpërmjet kurseve të ndryshme të prindërimit, por kur vetë prindrit janë të pranishëm për të folur, ndoshta edhe shkollat, ka shkolla që ndoshta të paktën një herë në javë mund të bëjnë seminare të ndryshme në shkollë ku prindrit mund të vinë dhe jo thjesht ai takimi me prindër, ku vinë marrin notën edhe ikin në shtëpi, edhe mund të marrin të diskutojnë problematikat e fëmijëve të prindrit, pra prindrit në një klasë ku kanë fëmijët e tyre mund të kenë një herë në javë ose një herë në dy javë një takim ku mund të ftohet dikush ose ka probleme edhe një kohë diskutimi për një temë të caktuar, dhe ku prindërit mund të diskutojnë dhe është, unë mendoj që është një ndër aktivitetet e shëndetshme për të ndihmuar prindrit tanë. Po ndërkohë kemi edhe anën tjetër të medaljes, ku me sa duket a shpreh një pjesë të karakterit tonë si popull, nuk e di se çfarë është, por shumë nëna dhe shumë baballar flasin e superlativa që fëmia im është më i miri, nuk ka probleme. Duan të shesin mend. Kjo është tjetër problematikë. Ka qenë gjithmonë kjo. Ka qenë, besoj se ka të bëj po me ndonjë tipar psikokulturor tonin. Sepse unë e kujtoj këtë, të themi, këtë lloj teme diskutimi edhe vet kur kam qenë adoleshente.
ku për shkak se dëgjoja prindër të tjerë që flisni me mburje për fëmijët e tyre, kur për vlera që nuk i kishin, mendoja se një lloj do të më identifikonin edhe mua në rast se prindërit e mi do të bënin të njëjtën gjë, edhe ua kisha prerë kategorikisht, pse nuk e duroja dot atë. Edhe si puna ime ka shumë, kështu që shumë njerëz refuzojnë, domethënë që të vërtet t'i lavdërojnë fëmijët nëse kanë fëmijë që kanë vërtet cilësi edhe virtyte shumë të çmuara, sepse ata nuk janë të virtytshëm vetëm për veten, ato janë pasuri për një shoqëri të tërë, dhe ka prindër që stepen rezervohen t'i shprehin këto cilësi për shkak se nuk duan të duken të themi arrogant, mendjemdhënj. Sikundër ka të tjerë të cilët e ç'bëjnë atë, domethënë krijojnë një imazh të rrem për fëmijën e tyre, që ndoshta ju vjen për shtat për shkak se i bën të duken më të plotësuar, më të realizuar, më të zot si prindër që ja kanë dalë mban më mirë. Unë mendoj se nuk është më kjo. Kjo nuk është çelësi, sepse nuk është koha. Po pasi vjen zgënjimi, sepse ata fillojnë të mësojnë dhe vetëm idenë që vërtet fëmia im është kështu si unë them, po fëmia nuk është ashtu, fëmia ka probleme. Natyrisht. Ne duhet të përçojmë tek shoqëria mesazhin, nuk ka asnjë të keqe që ti të kesh një fëmijë adoleshent që ka problemet e moshës në fund fundit sepse janë normale. Sekondër është po, për mua është e pa, të themi sot e pa falshme që prindrit të mos hapin syt drejt disa dukurive që ata vetë në adoleshencën e tyre nuk i kanë përjetuar. Për shembull, një vajzë më thoshte mua një ditë në klasën time, ajo është diku në klasën e 10, 11, në klasën time të gjithë përdorin hashash. I thash, po prindrit, edhe ajo tha, po ku di mami im që është hashashi? Do me tha, nuk e kuptojnë prindrit, i thash, e fëmija përdor substanca, tha, ku di mami im? E, këtu kemi një problem. Pra, prindër që me të drejt nuk kanë nga të din që fëmija është tani më një konsumator, sepse s'kanë nga ta njohin ato substancë që vetë se kanë provuar kur. Por, kjo nuk i përjashton atyre mundësin që ata të komunikojnë më ngusht me shkollën, më ngusht me prindrit e tjerë, për ta zgjidhur atë problem, se ai është një komunitet i tërë që është për tani më problem. Edhe ajo klasë e këtyre adoleshentëve nesër do të jetë një klasë të rriturish që kujdje se si shkon në ardhme e tyre. Okej, po nëse prindit i fshihet e vërteta nuk i thuhet nga mësuesët? Po, këtu ke shumë të drejtë, sepse në këto 40.000 mësues që ka Republika e Shqipërisë, pa tjetër që ka të pa aftë, të pa zotë, të pa sinqertë, që kanë hyrë në sistem me pa kur farë meritokracie. Edhe ata e bëjnë dëmin. Ata bëjnë shumë dëm. Ata bëjnë jashtë zakoni shumë dëm. Sëpse, si të themi, të punosh me një fmi, është si të shkelosh me një borë të bardhë. Si e vëti gjurëmën ashtu mbetë. Ashtu do të mbetë stampa, ashtu e vërtet. Edhe nëse mësuesit e sistemit tonë arsimar nuk e kuptojnë kështu, ky është një problem real për ne, por unë do të i veçoja këta dhe do të bjerë akort me ty, që janë një kategori shqetësuese, nëse janë pjesë e sistemit tonë, dhe unë e di që ka dhe të tilë, por ka një pjesë të madhe të tjerë, është të cilët janë tepër të përkushtuar në punën që bëjnë, edhe e vënë... Të gatshëm për ndihmuar. E sinjalizojnë prindit dhe është prindi që i injoron, është prindi që mendon se e paraqykon fëmijën e tyre, pra është një prindër hiperprotektiv. Qartë. Po ndoshta kjo do të jetë një temë tjetër për edhe për kategoritë e prindërve. Po, patjetër që po. Po ndërkohë kemi prindër të cilët sakrifikojnë. Duhet jemi të drejtë në fakt dhe të japim merita gjithsekujt. Prindër që punojnë pa fund, mundohen t'i plotësojnë dëshirat fëmijëve të tyre, por që marrin mbrapsh një fëmijë i cili është arrogant, i cili i vjen turp ndoshta për punën që bën prindi i tij, është dikush, është një rregullator që duhet ta gjejë këtë, që t'i thotë fëmijës që shiko sepse prindi yt është i nderuar, nuk është prindi aty shoku tënd, që ndoshta e ka jetën më të mirë për shkak të disa benefiteve të tjera, por ai prindi jot që punon dy punë për të realizuar qëllimet e tij në jetë, për të rritur ty kështu është më i nderuar se ky tjetri, sepse po na lëvizin balancat. Dhe adoleshenti do gjendet përpara këtyre dilemave të mëdha. Po, kjo qëndron, do të thonë si temë. Fakti që prindër, adoleshentët vetë, duke qënë shumë të ndikuar nga mjedisi shoqëror, se është mosha e atil, dhe të mos harrojmë në këtë mosh, grupet e shoqërisë janë grupet më demokratike që ti takon gjatë gjithë jetës. Edhe është e pashmangshme që ata ti ndajnë me njëri tjetrin të ndjesi, edhe ti reflektojnë, do me thonë, tek raportet me prindrit.
Prandaj dhe mendoj që sfida e re e shoqërisë tonë është pikërisht ruajtja e disa vlerave, se ato janë të qëndësishme. Dhe sot është vërtet shumë e vështirë për mjaft prindër të cilët sakrifikohen në 2-3 punë dhe ju mbetet tepër pak kohë, jo se nuk duan, për të qenë me fëmijën e tyre, për të dedikuar fëmijëve. Si nuk duan, patjetër që po. Por koha e ka ardhur e atill dhe nevojat e fëmijës janë të shumë fishta dhe aq më tepër kur ato krahasohen me të tjerë, edhe vetë prindër nuk duan që fëmijët u ndjehen keq dhe bëhen, të themi, copash që si e si tua plotësojnë. E, unë mendoj se këtu ka nevojë që vetë shoqëria, do me thënë institucionet e tjera të shoqërisë, si që është edhe ky program që ne bëjmë, si që është edhe një komunitet në shoqëri, si që është edhe një shkollë, si që është një shoqatë e tjera, ti vërë në dukje, pikërisht, këto potenciale prindërore që bëjnë të pa mundurën, për të edukuar tek fëmia vlera që janë më të qëndrushme në jetë, si që është korektesa, si që është krenaria, si që është vetbesimi, si që është këmbgulja, si që është puna e madhe. Besoj se një ndër problemet që kanë prindrit tanë, ende nuk e kanë zgjidhur, prindrit e adoleshentëve, është edukimi me punën. Nuk e edukojnë shumë fëmijën me punën, e kursejnë, e ruajnë, se do vi koha që dhe ti do punosh. Por ajo nuk është më një metodë që... Në qoftë se në moshë të hershme? Ajo bëhet e vështirë për të përvetësuar në të rritur dhe jo vetëm aq, por i bëhet problem në raportet që ky fëmijë do të ketë me të tjerët gjatë jetës. Është e vërtetë. Sepse mendojmë që kur prindrit duan t'u plotësojnë nevojat e tyre e adoleshentëve, dhe tani lind pyetja, çfarë nevojash duhen plotësuar? Dhe nëse ne do flasim me shumë prindër, shumë nga nevojat janë biles janë ato materiale dhe vim aty ku kemi folur që një adoleshent i do të gjitha dhe nëse nuk i ka të plotësuar, atëherë ai adoleshent do zemrohet, do ngre zërin, do ketë një tendencë për të folur keq me prindrit e vet. Ajo çfarë unë dua të them është që përpara se të gjitha këto nevoja patjetër janë nevoja të rëndësishme për një adoleshent, që një adoleshent ketë rroba të reja, të ketë disa lekë më njanë që të dali për një drek, ose të qërasë dikë, etjerë, etjerë, por që kjo pika e pavarësisë që ne duam të japim adoleshentit, vjen edhe me përgjegjësi, jo vetëm me të drejta, po vjen me përgjegjësi. Është një soj... Shpesh nuk i kuptojnë fare, në fakt, cilat janë detyrime dhe përgjegjësitë e tyre. Kam dëgjuar një... Duan të dinë vetëm të drejta që ata kanë. Kam dëgjuar një intervistë nga Shaq O'Neal, që është një ndër basketbollistët më të famshëm në Amerikë, dhe kur u pyet se çfarë trashëgimie kishte lënë fëmijëve të vet, adoleshent, a i tha, fëmijët e mi nuk kanë asnjë trashëgimi për momentin derisa ata të bëjnë dy masters. Pse a i e tha këtë? A i e tha këtë për të thënë që, shikoj, trashëgimia do tjetë e tyre, por unë dua që nuk ata... Nuk mund të përfitojnë tani. Nuk mund të përfitojnë nëse ato nuk... Ata kanë edhe përgjegjësitë e tyre. Pra, në një farë mënyre, ne prindrit duhet të kuptojnë që bashkë me të drejtat, që pa tjetër fëmija e tyre ka, vinë dhe përgjegjësit, sepse nëse ne duam të rrisim të rritur të shëndetshëm, duhet që bashkë me këtë dashurin e pakushtëzueshme, bashkë me të drejtat, bashkë me gjërat e bukra që prindri ofron fëmijës, do t'i mësoj fëmijës se si të jetë përgjegjës për të ardhmen. Dhe kjo është një ndër gjërat më të bukura, një sukses, por kjo përgjegjësia nuk do vi pa dashurinë. Pra nëse unë do t'i kërkoj, do të kemi listë, e do t'i them adoleshent fëmijës tim, ti do bësh këtë, do bësh këtë. Kto janë detyrimet e tua? Dhe gjithmonë do ta kritikoj dhe gjithmonë do t'i vendos në dukje se çfarë gjërash nuk ka bërë mirë, atëherë ai adoleshent do ketë një vetbesim të ulët në vetvete, do mendojë rreth vetes vetë që nuk është mjaftueshëm, pra si prindi është si dy ato, si janë ato binarët e trenit, pra një tren nuk mund të lëvizi nëse nuk janë shtuar një binarë. Pra është dashuria pakushtëzueshme që vjen bashkë me përgjegjësit. Gjithashtu, me pjesën e afirmimit që ne i bëjmë adoleshentëve, prindrit, që bashkë me afirmimin vjen dhe pa tjetër ajo feedbacku, disiplina, përgjegjësia, sepse nuk mundemi dot, nuk mundet që një prind të jetë tërë kohës qartë do bëjë, qartë doj mami, ose qartë doj babi, sepse aji adoleshent do tjetë
nuk do tjetë më një i rritur i shëndetshëm, por do tjetë shumë i varur dhe do kemi këto probleme, por edhe fundit fare është që u mendoj që suksesi për të rritur një adoleshent fillon tek tek jo vetëm dashuria, por gjithashtu edhe qëllimshmëria e prindërve për të njohur adoleshentin e tyre dhe për ta dashur ashtu siç adoleshenti ka nevoj edhe se si është krijuar. Pa tjetër që po, pa dashur t'i goshdojmë prindrit, pasi gjithë një prindrit gjithë një fajtor, do njërë janë dhe fajtor pa fajnë, fakt, në situatat që ne kalojmë, por ne rritemi, maturohemi, disa gjyra i kuptojmë, kur kemi arritur një mosh, adoleshentët kuptojnë, sepse ndryshe nuk mund temi që janë brezi evoluar, fmi të mençur, bëjnë gabime, i peshon në ndërgjegjet tyre, në ndërgjegjen e tyre gabimet që ata bëjnë, i kuptojnë, apo i bëjnë në mënyrë të pavullnetshme, nuk i kuptojnë më pas, reagojnë, nuk e di çfarë ndodh me ta. Dëgjani, kur flasim për prindrit, edhe prindrit kategorizohen, të, po, që të mos mendojmë se janë të tërë prindër ideal, ka prindër për shumë, se unë e kam darë këtë me prindër të tjerë. Edhe kur i kam thonë, nuk ka prindër hiperprotektiv, prindër robër shpirtëror të fëmijëve. Kjo është një kategori shumë e madhe. Shumë e gjerë. Sa herë flas unë, thonë, ja, kështu jam unë, kjo jam unë. Po, e gjejnë veten aty. Po, dhe janë shumë që gjejnë veten këtu. Ose ka prindër, për shembull, kur unë i them, jam prindër hiperprotektiv. Çfarë do ti të thuash? Nuk durojnë asgjë te fëmia e tyre. Pikërisht. Edhe kur e them dhe këtë prap thonë, ja, kështu jam unë. Domethënë, ja që janë të ndryshëm. Edhe ne, prandaj dhe i mbajmë theksin të kata, sepse janë shumë kategori, modele. Ndërsa, sa i takon asaj pyetje që ju bot, ky është një shqetësim që prindërit e ndajnë vetë, që nuk ka, janë egoist, adoleshentët janë egoist. Edhe, unë mendoj që në një shkallë të madhe po, janë mjaft egoist, domethënë janë egocentrist. Shikojnë të vetja, duan të plotësohet, ata janë të mbi çdo gjë tjetër. Dhe nëse bëjnë gabime, a ndjejnë do pak, po të pyesin t'ju. A e kanë të shkallën e ndjeshmërisë? Kjo është një pyetje që nuk arriti pak e vështirë. Na duken shumë të ftohtë, na duken si pa ndjenja. Të ftohtë dhe pa ndjenja nuk janë, po ndoshta nuk janë reaktiv në atë mënyrë që mendojmë ne, ose në atë mënyrë që presim ne. Se ndonjëherë edhe pritmonit që ngrem ne, si të rritur ndaj tyre, janë shumë më të larta se sa mundësitë e tyre. Dhe kur nuk na përkojnë këto pritmëni me mënyrës se si reagon vetë një adoleshent, tek ne themi këto nuk ndjej, nuk janë të ftohtë, zuan t'ja din. Mendoj, unë mendoj që janë egoist. Dhe në shumë biseda që unë bëj, sepse unë jap mësim në vitin e parë në universitet, dhe ata janë tek të 18-at. Dhe po ti pyesësh, të zhvillosh me ta biseda, ata e pohojnë vetë, që po, unë jam egoist. Dhe më vetë prindrit, thonë që ne kemi bërë për shumë vitet 90-a, ne kemi marrë pjesë në protesta kundër regjimit. Kemi shumë regjimit, okej. Kurse ju s'po bëni asë gjë, do më dhënë, qaj idealisht keni ju. I keni gjithë rëgati, ja përkëtuar ne në i farë në njërë. Edhe vetë ata e pohojnë që një farë shkallë mendojmë shumë për vetën, mendojmë shumë si e si ata. Në faktu nuk është fajë tyre që i kanë gjithur gjyra disi të shtruar. Në i farë mënyre më mirë që i gjithën ashtu, por besoj që kjo duhet ndikon të ke kundur ta, që ata të bëshin më të mirë akoma. Qëfar mendoj unë se bëjnë gabim prindrit të tek ne që i djegin pak etapat. Mendojnë si kur ajo fëmiria do vëtos gjasë pambarim. Por adoleshenca vjen shumë shpejt. Sepse të vajzat është tek 11-at, të djemë tek 12-13. Ajo vjen shumë shpejt. Edhe prindi kujtohet edhe shikon tani më një potencial të ri, i cili sidomos në vitet e para të adoleshencës është shumë i shpejt, ndryshimet që ndodhin, qoftë në pikpamje emocionale, fizike, psikologjike, janë shumë të shpejta në vitet e para, vire nga darsohen aty tek 19-20-at, edhe prindi nuk ka kohë që të mendoj që shiko se kjo rrit, nuk na krijoj asnjë problem, ose po rritet, po rriten kërkesat, po vinë të ndryshme, edhe i duket sikur i ka ende fëmijë, dhe një ndër problemet që shfaqen për shkakun sot prindër shqiptarë është që kur i kishim të vegjël i mbanim thonë. Po. Tani që shkuan u rritën, është e pamundur që ti marrësh, po kujtoja këtë që e bëjnë në Amerikë, po prindet tanë këtu nuk e bëjnë dot. Që ta marrin me vete fëmijën adoleshent, që sepse duhet të bisedojnë me ta e të kalojnë kohën së bashku. Prindërit shqiptarë ankohen se fëmia kur është në adoleshencë nuk u bindet më, nuk u shkon më pas, preferon
të qëndrojnë në intimitetin e vet. Shokët, shoqjet janë shumë të rëndësishme se sa jeta familjare. E kjo është tipike për adoleshencën, është tipike. Domethënë asgjë për t'u tronditur, asgjë për t'u surprizuar, është e njohur. Këshilla në fakt që gjyshet, po kalojmë tek brezi i tretë, japin nënave të reja, kur janë 7 zan, është kjo. Mbaje mirë aty në bark, se kur të dal, do të filloj të ka probleme. Ja. Menjëherë terrorizohen nënat, se çfarë do ndodh kur dal fëmia. Kështu që vazhdoni ndjek ky persekucioni, pastaj çfarë do ndodh, ky do bëhet i keq, do sillet keq me mua, megjithatë në thelb të çdo gjëje është dashuria, siç ne e tham. Në qoftë se do dim të japim dhe të marrim dashuri, patjetër do të presim të marrim fëmijë të mirë më pas. Çdo gjë varet nga baza familjare, e tham. Shkolla, pa tjetër që është shumë rëndësishme, shoqëria është shumë rëndësishme. Rëndësishme është që të edukohen breza në një shoqëri me shumë vlera. Po. Po na mungon për momentin, fakt. E vërtet, por prindrit shqiptarët, mos mendojnë se janë vetëm, nëse kjo i ngushëllon do pak, le të mendojnë që këto sfida që kalojnë ata i kalojnë shumë prindër të tjerë, dhe nuk ka asgjë të pak kapërcyeshme sot. Kështu që mjafton që të drejtohen dhe ata aty ku mendojnë se kanë një këshill më të mirë për të marrë, kanë një përvojë për të mësuar, le të besojnë pak më shumë, të lexojnë kur kanë mundësinë, në atë kohë që ju mbetet. Dhe le të, si të themi, le të udhëhiqen vërtet nga ato që kanë qenë parimet më të shëndetshme të shoqërisë tonë dhe që vetë shoqëria i ka trashëguar brez pas brezi dhe që lidhen me besimin tek edukimi, tek dashuria pa kushte dhe besimin tek e ardhmja, e cila është do me thënë bazohet pikërisht të këto adoleshenë që kemi sot. Në fakt, kemi pasur lupa këshëmbuj, ku kemi pasur adoleshencat vështira, dhe pas që është kaluar adoleshenca, kemi parë që janë bërë njërës shumë të mirë. Jo pak ka ndodhur dhe kështu rastesh, me sa duket ka qenë pikërisht e momentit. Tranzicioni, ka qenë tranzicioni, por gjithashtu edhe këmbgulja dhe dashuria pa kushtozueshme. Pikërisht kjo që ka ndikuar, patjetër që ka ndikuar që pavarësisht se fëmia e tyre kanë pasur problematika, ata kanë qenë aty për fëmijët e tyre. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme dhe gjithashtu unë doja të ndaj gjithashtu që ju prindër jeni prindrit perfekt për fëmijët tuaj. Kështu që gjithmonë ka shpresë, nëse nuk është bërë një gjë sot, do ta bëni nesër. Pra, asnjëherë nuk është vonë. Asnjëherë nuk është vonë. Ajo çfarë mund të them është që gjithmonë jini të qëllimshëm që të mund të t'i duam fëmijët tanë ashtu siç janë, edhe të mund të jemi të qëllimshëm për të për të mësuar edhe ne si prindër, për të mësuar se si të mund të prindërojmë, se jo. Dhe të rritemi dhe ne së bashku me fëmijët. Patjetër, kemi edhe këtë tendencën që themi që prindërimi asnjëherë nuk mbaron. Prit se unë nuk di. Duhet të mësoj. Që duhet të mësoj. Patjetër. Po na maj klientela Binjaku ishte shumë kënaqësi që u kisha këtu, jeni të mirëpritur edhe herë të tjera. Faleminderit. Shumë faleminderit. Të nderuar miq, kemi mbritur fund emisionit për sot. Ju falenderoj të gjithëve që shëndruat me ne, ritakohemi nesër sërish, kaloni bukur.